Ku? Nishu, ku është Italisë. Ah. Banues Durrës në nivel. E ika dola tani. Ika s'u lodhëm vdekshin rëp. Ika e rryti madhe i zënë gjona ma afron. Jam që malugave, lidhëm puk banues Durrës, u shkërdhep, shpërthej, bau, ju shqi familjen. Ika, hajde u rritë zoti. Ika që, nisu nga Irlanda. O si mi ik deri në Irland, nisu nga Irlanda, si mu ik deri në Irland. Po i që më bënë lek TikTok-ut e kajt po e zotin. I s'bën lek me TikTok, të vesh të shade jonë. Ha se foli. Ika, hajde u rritë zoti, sa TikTok-u më burr. Me taksi, si mi ik me taksi më vlla? A psa ka rrugë toksore për Irland? Me shku në Irland, po, po ti kushë të shku atje. Po, a ka rrugë toksore në Irland? Irlanda është ishull e burr. Po, do të kalu nga deti. Me kamion, po me kamion, po më. I me kajt. Dhe një kamion i A s'ka rrugë toksore, si shit mod me Irlanda, Irlanda në det. Dublin, do të me shku me traget. Po, bro. Në Irland i ke shku gjë. Ku shkon në Irland ke shku në Angli ve. Ti ku Irland, plot nos. Kam unë rrugë të djoni më shkujnë privat, a janë plakët ta dhe karin. Irland, Manchester. Po qive një mua dhe në për të më shu qa shfellë mua. Unë harroj rëp këtë rrugën. Po të Italisë. Rëp këtë rrugën. Hi. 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 Where you from? A qisha modën, qifsha familjen. Ika, hajde u rritë zotë se gjona. Me gomonën më shkrim privat, thot. Po ja se i qive, s'do bim det. Nuk di as nat po. i. Ika, hajde u rritë zotë, hajde se në gjona. Ika më ta mylli herë. Nuk di as nat po. i. Ika, hajde.